Me hirin e Zotit ton Jezu Krisht, do të lexojmë nga Ungjilli sipas Markut, kapitulli 5 dhe paragrafi 21. Ungjilli sipas Markut, kapitulli 5, paragrafi 21. Dhe kur Jezusi kaloi përsëri në bregun tjetër me bark, një turm e madhe u mblodh rreth tij dhe ai qëndroi në breg të detit. Atëherë erdhi një nga krerët e sinagogës me emrin Jair, që kur e pa i ra ndërkemb dhe ju lut me të madhe duke thënë: "Ime bij është duke dhënë shpirt." Eja vëri duart mbi te që të shërohet dhe të jetoj. Dhe a i shkoj me te. Një turm e madhe e ndiqte dhe shtyhe rrëthi. Tani një grua që kishte një fluks gjaku që prej 12 vjetësh dhe kishte vuajtur shumë nga ana mjekve të ndryshim duke shpenzuar gjithë pasurinë e vetë pa kur farë dobije, madje duke u bërë më keqë. Kur dëgjoj të flitej për Jezusin, u fut në turm dhe pas shpinës preku robën e Jezusit. Sepse thoshte, nëse vetëm ja prek robën e ti, do të shërohem. Dhe me njëherë rrjedhja e gjakut ju ndal dhe ajo ndjeu në trupin e vetë se u shërua nga ajo sëmundje. Por me njëherë, Jezusi duke e ndjerë në vete që një fuqi kishte dalë prej ti, u kthye midis turmës dhe tha: "Kush mi preku rrobat?" Dhe dishepujt e vet i than: "A nuk po sheh që turma po të shtyhet nga të gjitha anët dhe ti thua kush më preku?" Por ai vështrente rreth e qark për të parë atë që bëri këtë. Atëherë gruaja plot frikë e duke u dridhur, duke ditur se çik ishte ndodhur, erdhi dhe i ra ndërkëmb dhe i tha gjithë të vërtetën. Dhe ai i tha: "Bi, besimi yt të shëroi. Shko në paqe dhe ji e shëruar nga sëmundja jote." Ndërsa Jezusi ende po fliste, erdhen disa nga shtëpia e kryetarit të sinagogës duke thënë: "Jo te bi ka vdekur, pse e bezdis akoma mësuesin?" Por Jezusi sa po dëgjoi që tha, i tha kryetarit të sinagogës: "Mos ki frikë, vetëm ki besim." Dhe nuk lejoi që ta ndiqte kërkush tjetër përveç Pietrit, Jakobit dhe Gjonit, vëllait të Jakobit. Dhe mbasi arriti në shtëpinë e kryetarit të sinagogës, pa një rrëmuj të madhe dhe njerëz që çanin dhe u lërinin me të madhe. Hyri dhe u tha atyre: "Pse bërtitni e qani, vajza nuk ka vdekur, por fle." Dhe ata e përqeshen. Por ai, mbasi nxori jashtë të gjithë, mori me vete atin dhe nënën e vajzës dhe ata që qenë me te, dhe hyri tek aty ku dergjej vajza. E mori për dore vajzën dhe i tha: "Talitha kumi, që e përkthyer do të thotë: Vajzë, ty po të them, qohu." Dhe me njëherë vajza u ngrit dhe filloi të ecë, dhe ajo ishte në fakt 12 vjeçë, dhe ata u habitën me habitë të madhe. Por ai urdhëroi rreptësisht që askush të mos e marrë vesh, pastaj urdhëroi që t'i japin vajzës të hajë. Amin. Dy gjendje ose dy persona të pa shpresë as pak. Dy njerëz që nuk kishin asnjë lloj shpresë në veten e tyre. Nga njëra anë ishte kryetari i sinagogës që quhej Jairo, i cili një vajzë kishte 12 vjeçë, 14 vjeçë sa ishte, ku pa pritur, mbase e donte edhe shumë këtë vajzë me çfarë duket, pa pritur kjo vajzë u sëmur dhe ishte gati të vdiste. Nuk arriti dhe nuk arrinte të bente dhe nuk mund të bente asgjë dhe nuk bëhej dot asnjë gjë për këtë çështje.
por perëndia përpara ai që kishte lejuar sëmundjen e vajzës, e ai e kishte i lejuar që ta arrinte deri në vdekje dhe kishte dërguar fjalën e tij tek zemra e Jairos duke i krijuar një shpresë. Një shpresë nga ato që kishte dëgjuar. Mos vallë. Zoti mund të bëj ato gjëra të cilat nuk bëhen dot. Mos vallë, bëhet. Dhe në një zemër të tillë të Jairos, ku me çdo siguri edhe kjo zemër e Jairos ishte tradhare dhe pabesë, por ja që ndriçoi një rrezë drite që quhet shpresë tek Perëndia. Dhe tani, pas kësaj, erdhi prova e madhe ku do të drejtoj Jairon nga shpresa në besim, nga besimi në dashuri dhe nga dashuria në përsosmëri. Sepse Perëndia vepron dhe bën vepër të madhe dhe vepra e Perëndis është që ne njerëzit të besojmë në atë që ai e ka dërguar. Por nuk është vetëm kjo, ose kaq vepra e Perëndis. Nëpërmjet kësaj vepre të Perëndis, ne sot jemi këtu. Por vepra e Perëndis pra zgjerohet që të krijojë Perëndia përfundimisht bashkëpunëtor nëpërmjet Jezu Krishtit dhe Frymës të Shenjtë në këtë vepër, do të thënë të krijimit të shpresës, të nga shpresa në besim dhe nga besimi në dashuri dhe nga dashuria në shpëtimin e madh. Vepron Perëndia dhe nuk do të ndaloj së vepruari, të thërras, të shpëtoj, të vendos në kish, të stërvis, të krijoj shërbëtor të tit, të krijoj miq të Krishtit, të krijoj bashkëpunëtor të Perëndis. Ne tani e mësuam, e dim. Dhe pyetja është nëse e duam, dhe nëse e duam, të vazhdojmë ta kërkojmë. Do me thënë, na pyet dhe nga që besoj se predikimi sot është për gjithë se cilin nga ne personal. Na pyet dhe të pyet Perëndia, duke na thënë, a don të bëj bashkëpunëtor timin? Nuk është thjeshtë. Nuk është thjesht të jesh bashkëpunëtor, të jesh punëtori i tij ka mund, ka vështirësi. Dëshiron të bësh bashkëpunëtor me Perëndin. Dhe kështu pra, paranjohu, sikurse paranjohu Perëndia Jairon dhe sikurse i solli atë dritë të vogël, rrezë drite të shpresës në zemrën e tij, atëherë vajza e tij u sëmurë. Vajza e tij gati për vdekje. Dhe derisa nuk ekziston as kërkush dhe s'ka ku të shkojë, kryetari i sinagogës shkoi tek ky njeri heretik, tek Jezusi Nazareas, sepse ka dëgjuar për te se bën mrekullira, se bën gjëra të mëdhaja. Dhe pa hezituar as pak, bie për para këmbëve të ti dhe adhuron, thu se kishte zbules nga Perëndia, ku e drejton pra njeriu, shpresa njeriun, gjynëzohet për para ti dhe i lutet duke i thënë, po të vishë,
dhe të shtrish dorën tënde dhe të prekish vajzën time, do të shpëtoj dhe do të jetoj. Si pra shpresa bëhet besim. Po të vish, të lutem shumë eja. Kjo është kërkimi që kërkon njeriu. Të lutem shumë eja, Zot. Nëse vjen dhe vendos dorën tënde mbi vajzën time, vajza ime do të shpëtohet, do të shërohet dhe do të jetojë. Ndryshe s'ka për të jetuar. Vetëm ti. Vetëm ti mund të bësh vajzën time të jetojë. Dhe unë shtoj, vetëm ti mundesh të bësh bashkëpunëtor mua dhe ty. Dhe Zoti jon në një lutje të tillë nuk thot kurrë jo. Në një kërkim të tillë nuk mundet të thot jo kurrë. Në lutjen, në shpresën dhe në besimin nuk thot dot jo. Por në të kundërtën na siguron duke na thënë se gjithçka është e mundur tek Perëndia dhe gjithçka është e mundur për atë që beson. Dhe vazhdon të bëj atë që i tha Jairo. Të hyj, të shkojë, të futet në shtëpinë e kryetarit të sinagogës, të vendosë dorën e tij, ta shërojë dhe të jetojë. Atë që i kërkoi plotësisht me hollësi të plot do ta bëj. Por shikoni vëllezër dhe motra, si ekzistonte edhe dikush tjetër në mes, që kishte një shërbëtor shumë të vlefshëm në sytë të tij dhe kishte shumë të sëmurë. Dhe ishte komandant i 100 vet, ky oficer. Dhe i thot, çfarë i kërkoj? I thot, thuaj fjalën nga këtu ku je dhe shërbëtori im do të shërohet. E di si çfarë do të thot pushteti. Sigurisht mundte edhe ky kryetari i sinagogës t'i thoshte Jezu Krishtit që të bente ashtu. Pra ka kërkesa që janë të pëlqyeshme tek Perëndia, por ka kërkesa të tjera që janë akoma më të pëlqyeshme për Perëndinë. Dhe këto janë zbulesa, shfaqen. Çfarë i kërkon Perëndis? Mos kërko pak, por lutu dhe thuaj, o Zot, çfarë të të kërkoj? Çfarë të të kërkoj, o Zot? Dhe akoma më mirë, o Zot, nga që nuk di se çfarë të kërkoj në lutjen time, o Zot, bëje ti vullnetin tënd, sepse ti njeh gjithçka. Amen, vëllezër dhe motra. Do bëj më të mirat dhe të vazhdueshme. Çfarë do të them unë ozot që të bësh? Gjatë rrugës që po shkonte, u vënua. Gjendja serioze, turma të mëdhaja dhe në mes të turmës ekzistonte ishte edhe një grua tjetër shumë e vuajtur. Një grua që kishte hemoragji 12 vjetë. Ishte dhe pasur ajo grua dhe besonte, u besonte doktorëve, nuk kishte edhe ç'të bënte tjetër, shkonte tek doktorët dhe shpenzoi gjithë pasurinë e saj. Keni parë njëri ti shpenzoi të gjithë pasurinë e tij në sëmundje dhe në fund të mos bëhet edhe mirë. Kam parë njerëz që thonë unë s'kam nevojë, kam para, do të shkoj tek spitali më i mirë. Dhe kam parë edhe njerëz që shkojnë tek spitali më i mirë, nuk bëhen mirë dhe humbasin të gjithë paratë e tyre. Dhe mundësisht edhe njëri tim të afërm, e të mërshme, kur arriti pra në fund, dhe tek ajo kishte ardhur dhe ndriçuar një rreze e vogël e dritës. Dhe thot, nësi i afrohem Jezu Krishtit. Dhe preku cepin e robës të ti, kam për të shëruar. Dhe preku pak robën e ti, fshehur azi nga pas. Kë më kërkes më e bukur kjo e kësaj? Jairi tha, eja në shtëpin timi, vendos dorën tënde mbi te dhe do të jetoj. Kurse oficeri tha, thuaj fjalë nga këtu ku je dhe do të shërohet shërbëtori im. Kurse kjo tha, pak ti preku cepin e robës dhe do të shërohem. Që është zemra njeriu të, si mendojme, kretë ndryshe njeri nga tjetri. Për këtë arsye, valezër dhe motra,
të mos i besojmë mendimit tonë, të i besojmë frymës të shejtë, të mos i kërkojmë, por të pyesim. Përse të i kërkoj diçka, ku mund të jetë pak, kurse Perëndia mund të bëjë shumë më tepër. Po ti thoshte Jairi, thuaj fjalë nga këtu se vajza ime do të shërohej, nuk do ta bënte Zoti. E do ta bënte. Por mendoj dhe tha, të vinë të prek fëmijën, të vinë në shtëpinë time, ta prek me dorën e tij. Vëllezër dhe motra, a doni që Krishti të jetë mësuesi joni? A doni të jetë drejtuesi jon? Është e dhënë. Përse të bëhemi ne mësues të Krishtit dhe drejtues të Krishtit? Dhe të mos bëhemi nxënës të Krishtit dhe ndjekës të Krishtit. Derisa e don, derisa na është na është e dhën, na e dhuron këtë. Me të vërtet shkoi fshehurazi nga pas, ishte dhe me katare, sepse ishte e papastër për shkak të rrjedhës së gjakut sipas ligjit të Mojsiut. Ku ti shko, ti thot më prek, ku shë di se si mendoja e në mendjen e saj. Preku, si kur se tham, cepin e robës të Jezu Krishtit dhe u shërua. Dhe Zoti e kuptoj se doli forc nga ai. Dhe thot, kush më preku? Nxënësit i thojnë, nuk kuptojnë nxënësit dhe nuk kuptojnë vëllezër dhe motra. Vetëm Perëndia mund të na japë të kuptojmë. Ma çfarë thua, o Zot, kush të preku? Ma këtu turma të shtyn nga gjitha anët, kurse ti thua kush më preku. Dikush thot më preku, sepse doli forcë nga unë. Ajo e dinte, u tremb, u turprua dhe tha, unë të preka dhe u shërova. Dhe dini çfarë i tha Zoti? Besimi yt të shpëtoj. Besimi yt të shëroj. Si shpresa u shëndrua në besim dhe si besimi u shëndrua në shërim. Dhe në atë moment, vinë edhe lajme të këqia nga shtëpia Jairës, duke i thënë, mos e shqet të tjerë këto e, mos e shqet së mësuesin tani sepse vajza vdiq. Se sa e zvoglojmë Krishtin e, vetëm që se vjen ta prek vajzën dhe të shërohet, edhe vetëm për shërim. Dhe Zoti jon i thot dhe na thot sot, mos ki frik vetëm beso. Mos ki frik, vetëm beso. Mos ki frik për asgjë. Shumë kanë për të dëgjuar, shumë do të qohet edhe djalli, do të vinë dyshimet, do të vinë shumë gjëra. Mos ki frik, vetëm beso. Dhe vajza jote do të shpëtohet. Mos ki frik, vetëm beso dhe Perëndia ka për të bekuar. Mos ki frik, vetëm beso. Dhe merë tre nxënësit e ti, Pietrin, Gjonin dhe Jakobin, shkon në shtëpinë e kryetarit të sinagogës, njerëzit po mbanin zi atje po qarin. Një vajzë 12 vjeç të vdes nuk është gjenë thjesht. Dhe futet brenda, sikur se i pa duke qarë, duke u lëritur me të madhe, thot mos keni frik, thot nuk ka vdekur, por flenë. Dhe unë kam për ta zgjuar. Lavdi Perëndis. Për Krishtin është gjumë, e preku pak dhe u zgjua, kurse për ne është vdekje. Për ne është çështje e mbaruar. Për Krishtin është zgjidhje e lehtë. Lavdi Perëndis. Është çështje shumë e kollajt. Si kur flen dikush, e prek, zgjo dhe tak zgjohet. Ka që kolajt është ishte dhe për Krishtin, kurse për ne ishte vdekje. Kështu shohim, por ajo që ka rëndësi është se duhet të shohim si pas syve të Krishtit, sepse kur të shohim si pas syve të Krishtit, janë kretë në dëryshe gjerat. Kur ju tha se nuk ka vdekur për pofle, e përqeshnin Jezu Krishtin, ma budalale që na thua. Kështu thojnë ato që se kanë njoftur Krishtin. Çfarë janë këto që na thua tani? Si e bleksur ashtu? Çfarë bën atje? Që janë ato që thua? Por Krishti thot, mos ki frik, vetëm beso. Përparo. Përparo, vëllai im. Futet brenda
dhe fëmije i vdekur. Merr dhe prindrit që e duan dhe i thot vajzës Talitha Kumi. Ku do të thot vajzë, po të them qohu. Vëllezër dhe motra të dashur, çdo herë mrekullohem për thjeshtësinë, për ndërmjetësinë dhe për forcën e fjalës të Perëndisë. Shkoi verberi, biri Davidit, ki mëshirë për mua, çfarë do të bëj? Të shohësh, të shoh, i tha. Të shohësh, i tha Jezu Krishti. Dhe u hapi sytë e tij. Kush Perëndi? Si është kjo Perëndi kështu e? E beson vallë. Shkon lebrozi, biri Davidit, ki mëshirë për mua, çfarë do të bëj? Thotë jam lebrozur. Qofshi pastruar, i thotë, dhe në vend të pastrua. Dhe u rregullua trupi i tij. E kuptoni pra se për cilin Perëndi flasim. Dhe a e kuptoni si jemi në ditët e fundit dhe këto gjëra do t'i përjetojmë, për që t'i përjetojmë duhet të shpresojmë, duhet të besojmë, duhet të kemi dashuri, duhet të kërkojmë paqe me të gjithë njerëzit dhe shejtërim. Dhe mbase na bën Perëndia bashkëpunëtor të tij që edhe ti shijojmë veprat e Perëndisë në jetën tonë. Është me të vërtetë sot dita e gjërave të reja. Janë rrugë të reja që na hap Perëndia. Vjetrat ikën, tani futemi në kushte të tjera. Bota shembet dhe kisha ndërtohet. Bota shkatërrohet, kurse kisha lavdërohet. Dhe koka e kishës është Krishti. Ti je pjesë e trupit të Krishtit. Merr urdhra nga koka që është Krishti. Vajzë të them qohu. Dhe në vend u qua. Dhe vazhdoj dhe të ecë të mundësisht. Mershme nuk është. Ja me ndoni pak prindrit, e? Ja, është njerëzit qanin, e përqeshtin Jezu Krishtin, tani shohin vajzën të vdekur, që tani më është gjallë dhe që ecen. Dhe i thot, jep një dhe të haj. Interesohet për të gjitha. Dhe të arin gjalli dhe ta letë të vdes nga uria. Dhe të arin gjalli, dhe të jap të haj, dhe ta bekoj. Lavdi Perëndisë. Na ka ringjallur Perëndia, vëllezër dhe motra. Na ka dhënë një jetë të re. Ecim një jetë të ringjalljes. Por tani mos të kërkojmë vëllezër dhe motra sipas vullnetit ton, sipas shikimit ton. Le t'i japim parësinë Jezu Krishtit në jetën tonë. O Zot, o Krisht. Dhe le ta themi të gjithë së bashku. Ti o Krisht, ti të marrësh përsipër jetën tonë, ti të përparosh në jetën tonë, ti të na drejtosh, ti të na mësosh, ti të më drejtosh, jeta ime të jetë jeta jote, dhe jeta jote të jetë jeta ime, o Krisht. Më bëj bashkëpunëtor tëndin, o Zot, në veprën tënde, në lavdin tënde, na bëj, o Zot, bekoj, o Zot, kishën, më bekoj dhe mua, e dini se qëfar jemi, të vegjel, të pavlerë, dhe ne qëtë ndryshkura jemi, por mundet Perëndia të na shëndëroj në vegla të zgjedhura në duart e ti për lavdin e ti dhe për rezultatin e veprës të ti në të gjithë ne.